Zoti për të treguar edhe se njeriu që përhapi fjalën se kureshët po përgatisnin ushtri për luftë është si djalli, urdhëron e thot: Inne madhalikum shaytan, yukhawifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Ai që prurit e jua të lajmë është djalli, i cili frikson miqtë e vet, prandaj mos i keni frikë ata, por mos keni frikë mua nëse jeni besimtar. Shpjegime. Në tefsirin e Taberiu thuhet se djalli në këtë ajet është për Naim Eshjaiun, i cili u mundua t'i ndalonte besimtarët nga lufta duke i friksuar ata, i është thënë djall sepse e ka zënë në rrugën e djallit, miqtë e vet, miqtë e djallit, është për mohuesit e për munafikët, sipas këtij interpretimi, ajeti mund të përkthehet edhe kështu. 1. Ai djall duke njoftuar miqtë e vet mundohet ju friksoj, por ju mos keni frikë prej tyre, por nëse jeni besimtar të keni frikë vetëm prej meje, sepse besimtarve u takon të kenë frikë vetëm Zotin dhe askënd tjetër. 2. Naimi që është djall me fytyrë njeriu sado që të mundohet dhe sado që t'ju friksoj, duke treguar numrin e madh të ushtarëve të armikut, nuk ju tremb dot, por tremb vetëm miqtë e vet munafikët. Fjala e tij vetëm atyre u bën përshtypje, prandaj ata qëndrojnë nëpër shtëpitë e veta dhe nuk dalin të luftojnë. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر انهم لن يضروا الله شيئا يريد الله الا يجعل لهم حظا في الاخره ولهم عذاب عظيم. I dashuri im, ata që vrapojnë në mohim let mos të bëjnë që të ndihesh i mjeruar, sepse ata kurse si dhe as pak nuk mund të dëmtojnë Zotin, fenë Zotit dhe pejgamberin me shok që janë në rrugën e Zotit. Zotit dëshiron që ata të mos kenë pjesë në ahiret dhe për ata atje do të ketë një ndëshkim shumë të madh. Shpjegime. Fahri Razi u thot se komentuesit e Kuranit, mufesirinët, kanë treguar arsye të ndryshme për zbritjen e këtij ajeti. Disa kanë thënë se ky ajet ka zbritur për të ngushëlluar pejgamberin, i cili u hidhrua shumë kur dëgjoi se Qureshët kishin mbledhur një ushtri të madhe që të zhduknin fen islame. Atëherë ajeti do të thotë: i dashurim, le të mos të hidhëroj ty nxitimi me të cilin Qureshët mbledhin ushtar për të zhdukur fen islame, sepse ata kurse si nuk mund ta dëmtojnë fen e Zotit, por meqense ata e kanë atë dëshirë, edhe Zoti dëshiron që atyre të mos u mbetet pjesë prej shpërblimit në ahiret, ata do të kenë një ndëshkim shumë të madh. Disa të tjerë kanë thënë se ajeti ka zbritur për t'i hequr pejgamberit atë ndjenjë të hidhur që pati ai për shkak se disa vete të cilët më parë kishin besuar e lanë besimin prej frikës së Qurayshëve. Pejgamberi kujtonte se lënia e fesë prej tyre do të dobësonte fen islame. Atëherë Zoti tregoi se lënia e fesë islame prej disa njerëzve nuk i sjell asaj asnjë dëm. Të tjerë kanë thënë se ajeti ka zbritur kundër kryetarëve të jehudimve, kur ata fshehën cilësitë e pejgamberit të përmendura në Teurat me qëllim që truanin pozitën e vet. Kafali, Zoti e Mëshiroft, ka thënë se nuk është larg mendjes nëse do të thuhej se ajeti ka zbritur për të gjitha ato nisma të mara prej të gjithë mohuesve të mësipërm. Fraza le yadurullahu shay'a, ata kurse si dhe as pak nuk mund ta dëmtojnë Zotin, do të thotë mohuesit nuk mund ta dëmtojnë në fenë e Zotit. Kjo fjalë e Zotit deri më sot është vërtetuar pasi mohuesit janë mbledhur shumë herë për të zhdukur fen islame, por nuk kanë pasur sukses. Innal ladhina ishtarau al-kufra bil imani le yadurullahu shay'a wa lahum 'adhabun alim. Ata njerëz që blejnë mohimin me besimin kurse si nuk mund ta dëmtojnë Zotin dhe për ata ka një ndëshkim shumë të dhimbshëm. Shpjegime. Ata njerëz që kanë bler mohimin me besimin është për dietarët e jehudimve, sepse më parë duke i parë cilësitë e pejgamberit në Teurat, besuan në profecinë e Muhammedit, por sapo agoi ajo dritë, ata e kthyen besimin në mohim prej zilisë dhe se donin të ruanin pozitën e vet, meqense ata e ndruan fen me interesa dynjaje, ky veprim është mëkati më i madh, prandaj ata e meritojnë plotësisht ndëshkimin më të madh në ahiret. Zoti ka ngushëlluar pejgamberin dhe shokët e tij, ata sado që të mundohen për ta çrënjosur fenë e Zotit kurr nuk do ta arrijnë, prandaj ju mos u hidhëroni prej djallëzive që ata i bëjnë prej smirës. Zoti, për të treguar se afati, muhle, që u është dhënë mohuesve në dynja nuk është i dobishëm për ta, përkundrazi është shkak që atyre të shtohet ndëshkimi në ahiret, urdhëron e thotë: Ola jahseben në ledhine kefaru ennema numli lehum khajrull li enfusihim, innema numli lehum li jezdedu ithma, ola hum adhebun muhin. Ata që mohojnë, letë mos kujtojnë as pak se afati muhle që u kemi dhënë është më i dobishëm për veten e tyre, ne u ajapim ata afat që atyre të ushtohen mëkatet, që të ushtohen dëshkimin ahiret, dhe për ata ka një ndëshkim çnderues.
kuptimi. Letë mos kujtojnë mohuesit se jeta e gjatë, fitoria disa herë dhe jetesa e mirë që ne u kemi dhënë atyre është në dobinë e tyre. Jo, ne u a kemi dhënë atyre e këto të mira që atyre të ushtohet mohimi dhe kështu të ushtohet edhe ndëshkimi në ahiret, por ata në ahiret ka një ndëshkim çnderues. Pas luftës së Uhudit munafikët me qëllim që t'i bënin myslimanët që të mos e ndiqnin pejgamberin, filluan t'u thonë atyre, ne nuk shkuam në luftë dhe po jetojmë, sikur të kishim shkuar, edhe ne në luftë do të vritheshim si ata që u vranë. Zoti u thot atyre, sa do e dobishme të jetë jeta e dynjas, ata let mos kujtojnë se jeta e tyre është më e dobishme se vdekja atyre që ranë dëshmor, sepse dëshmorët arritën lumturinë e jetës së pasosur, kurse munafikët jetojnë që të ushtohen fajet ditë pas dite dhe kështu të ushtohen ndëshkimi në ahiret. Ma kan Allahu liyadhara al-mu'minina ala ma antum alayh hatta yumayyiz al-khabith min at-tayyib wama kan Allahu liyutli'akum ala al-ghaibi walakinna Allaha yajtabi min rusulihi man yasha fa'aminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun 'azim. Zoti nuk do t'i lërë besimtarët në atë gjendje që jeni ju, o munafik, Zoti nuk do t'i lërë besimtarët të përzihen me ju. Ai do të dalloj të ndyrin nga i pastri dhe Zoti nuk ju bën të gjithë vo besimtar që të dini gjërat e fshehta. Dhe Zoti zgjedh cilin të dojë ndër pejgamberët dhe atia tregon të fshehtat me zbules. Pra besoni Allahun e pejgamberët e tij, nëse u besoni atyre dhe ruheni prej gjërave të ndaluara, për ju ka një shpërblim shumë të madh. Shpjegime. Një pjesë e këtij ajeti të madhëruar u është drejtuar munafikëve dhe një pjesë besimtarve. Thuhet se ky ajet ka zbritur për shkakun që vijon. Pejgamberi ka thënë: "Më është treguar ummeti im dhe unë e di se kush është besimtar i vërtet dhe kush nuk është besimtar i vërtet." Kur disa munafikë dëgjuan këtë fjalë të shenjtë, filluan të thonë: "Muhamedi thotë se e di kush beson me të vërtetë dhe kush beson sa për sy e faqe, por ai na ka pranë vetë se nuk e di se ne nuk e besojmë atë." Për këto fjalë që than munafikët, për që së ndi, Zoti ka zbritur ajetin që u thot atyre o munafik, pejgamberi e di mirë se ju jeni munafik sepse unë ja shfaqja ti punën tuaj deri më një. E përsa u përket myslimanëve, Zoti edhe ata nuk do t'i lërë në errësirë. Ai do të bëjë për ata disa shenja që të kuptojnë se ju jeni munafik. Për shembull, ngjarja e Uhudit ishte e mjaftueshme për të nxjerrë në shesh punën tuaj. Pastaj Zoti u thot besimtarve, Zoti nuk ju ka bërë të gjithëve që të dini gjërat e fshehta, gajb, por Zoti zgjedh atë që do për pejgamber dhe atij i tregon disa gjëra të fshehta me zbules. Prandaj besoni Allahun dhe pejgamberët e tij. Nëse u besoni atyre dhe nëse ruheni prej gjërave të ndaluara, për ju ka një shpërblim shumë të madh.